Një rrezik e parë të kompanisë Sahara Group dhe pronari i saj Subrat Arroj nuk do të mund të largohen nga India pasi trupi rregullator i Indisë SEBI ka kërkuar nga gjykata që atyre të merren pasaportat, shkruajnë mediat në Indi. Arvind Datar, advokat që përfaqëson SEBI-n, dje para gjykatës ka theksuar se kompania Sahara nuk i ka plotësuar udhërat e gjykatës dhe ka kërkuar konfiskim të përkohshëm të pasaportave të drejtorave dhe pronarit të kompanisë. Llogaritë bankare të miliarderit janë bllokuar pas vendimit të gjykatës së lartë të Indisë, e cila konfirmoi se kompanitë e Subrat Arroj kishin manipuluar miliona qytetar. Sahara Group duhet të kthejë borx për 4.3 miliard dollar me 15% kamat për qytetarët e manipuluar. Kjo kompani kishte deklaruar se do të ndërtojë një kompleks luksos të hoteleve dhe kazinove në bregun e liçenit të Ohrit.